Nga 150 euro sa i kishte në kulet krye familjarja, hajnat jalan vetëm 2 moneda 50 centeshe. Mirë po kë nuk kishte dëmi vetëm që ju bë familjes Gashi që jeton në Suharek. Këtë dollap i cili ishte i mbyllur dyshohet se u hap me forcë nga hajdotet, të cilët nga këtu marrën edhe disa dokumente të rëndësishme. E për ta hapur derën e jashtme nuk patë nevojë ta përdorin forcën. Kjo pasi që ata gjetën qelsin e shtëpisë i cili ishte në nështrojen tek pragu i derës. Duke marrë shkas këtë, i dëmtuari Albert Gashi, të gjitha këto veprime po i konsideronte organizuara. Unë jam përcjell nga ata persona të cilët e kanë kryer këtë vjedhje. Përderisa kam dalë, se unë zakonisht i kam lënë edhe qelsat e shtëpisë, i kam lënë këtu për arsye që ishte duke rroshi, edhe kam menduar që vllau vjen pak më herët nga puna. Në momentin që kam hyrë në dhomë aty, e kam pa teshat në tokë, kam pa armanat e tym. Ai ka treguar konkretisht se çfarë është vjedhur nga shtëpia e tij. Vlerë 2500 euro janë marrë pare nga unë, personalisht nga unë, të cilat i kam pasë. Vetëm në dhomën time ku unë jam, që e kam, aty kanë marrë vetëm dukatin e nusës dhe një pjesë të pajisjes muzikore në vlerë, pajisje muzikore në vlerë të 1500 euro. Pavarësisht që këtu paralajmërohet se ekziston rreziku nga qeni, hajdotëve nuk ju la përshtypje një sinjalizim i tillë. Unë kam mendu që dera hapër, kam mendu që ka ardhajt, se për edhe për atë arsye që ishë këtu kërë ashtri, thash, vjen nga, maherë nga puna, edhe i kemi lanë qilësat aty ku edhe i kanë marë që e kanë hapë dera. Por, hyra mrenda, e thira në telefon, ta jonë punë, ta jonë. Me të pranuar informatën, policia dollë në vendin e ngjarjes, ku edhe marën provat e nevojshme. Tugerish a qërbytyqin nga policia rajonale e Prizrenit, ka treguar se ky rast është duke u hetuar. Policia mirë ka ndalë me ngjarjes, ka marrë gjurmë dhe provat e mundshme dhe stacionin policor Suharekës dhe rëpët duke marrë me këtë rast. I dëmtuar i tha televizionit se kjo është hera e pestë që hajnat kanë kryer vjedhje e tentim vjedhje në këtë shtëpi.